Përshëndetje të nderuar teleshikues të emisionit Ka të ëndrrën. Mirë se po takohemi edhe këtë të hënë. Një falënderim shkon për ju që na keni ndjekur, vazhdoni të na ndjekni me komentet e mira e pozitive. Por këtu, këtë të hënë, shënojmë fundin e sezonit të tretë me një të ftuar, mund themi shumë pozitive, që energjinë e saj e ka përcjellur edhe në studion ton. Bëhet fjalë për aktoren Gresa Gashi. Për më shumë e ndjekim intervistën. E dashur Gresa, faleminderit që pranuat ftesën. Është më se nderë dhe knaqësi. Faleminderit e dashur edhe ty për ftesën, është knaqësi edhe për mua. Gresa, kemi shumë gjëra për diskutuar, do flasim për botën e bukur të aktrimit, por para se të fillojmë, na trego si e këto kohë, me se po merresh edhe si po shkon vera, sepse tashmë ka filluar, besoj. Po, unë kam filluar prej datës 8 qershor, se e kam përfunduar shfaqjen e fundit, kam filluar verën, kështu që tash veç jam tu pushu, tu shku në përdete, unë që shto kam qef si ta përfundoj detyrën tem si aktore. E vërtet. Edhe punën tem, e njëherë kam qef me pushu, edhe pushimi më i mirë për mua është deti, mali nuk është që kam fort qef, po detin e kam tepër shumë qef, kështu që pushoj që aty. Edhe besoj që e ki gjetur atë mënyrën tënde për të pushuar, po, dhe kjo është më e rëndësishmja. Dalim tek bota aktrimit, një botë që ti e bën me shumë vullnet të mirë, me shumë dëshirë për punë, edhe e preferon shumë, por na trego kur ka qenë, mund themi, ideja e parë që të shkrepur në mendje që ti do të merresh me aktrimin. Në fakt unë gjithmonë kam pasur qef më marr me aktrim, po që ka njëherë a ke pa njerëz ta bojnë ty shumë të vështira, dhe njo se s'ka punë, jo se s'kime mujtë me gjithë vetën. E vërtet. Tash, në kurjeri, normalisht që i dëgjën edhe njerëzit edhe këshillat e tyne, sidomos të prindve. Edhe prindrit kanë qenë pak si kundër, mos me u fut botës aktrimit edhe fillova me gazetari. U futa në gazetari, e përfundova 2 vite në gazetari, me sukses, po që zemra, thëjke që të shqyrës është me provu aktrimin. Edhe shkova i dërzova dokumentat, pa i tregu kërkujna më sheftas, edhe aplikova. E mora vesh që ka duhet për audicion, e përfundova audicionin, edhe vesh kur pëm dele emri që u pranova. Wow. Edhe mandej jo këm tregu krejtve, ma spori unë veç vetë këm apliku, edhe mandej jo këm tregu tjerve, edhe normalisht e pritën shumë mirë, babi më tha, të rëjë shumë suksese, tha me që i ke hikë saj pune, vazhdo edhe, kështu që shumë mirë. Këtu të regon mund themi një detaj të guximit tëndë, nga që të dorëzosh dokumentet e vetme dhe pa marrur miratimin e askujt, tregon. Miratimin e askujt, tregon një botë në vete. Asnjë kërkujt, veç vetë kom shku, kom apliku, edhe mandej u kom tregu, mas jam pranu. U të qa mos nuk po pranon, apo jo. Aty besoj është bërë ndra jo të realitet. Po, moj me thonë, nështë në fillem, s'kisha thonë që është bërë realitet, për shkaj se nuk e disha që është po shkojnë punë, po mandej kur erdhën serialet, kur erdhën sukseset e ndryshme, shfaqjet e ndryshme, e pash që kjo është ajo që ka unë duhe dhe po ëndrat e mia u bën realitet. Bota e aktrimit në një formë apo në një tjetër është më së lidhur me botën e ekranit, aktorët janë gjithmonë nëpër televizion, edhe kjo i bën më unik, mund të themi, punën e tyre. Ti e preferon botën e televizionit dhe ekranit në përgjithsi. Edhe duke marë parasysh që ke studiuar gazetari, bëhet një ndërthurje e bukur. Sa mirë të ndikon, mund themi, kure shef punën të nda? A ke atë guximin ta shosh vetën duke aktruar në televizion? E, ta shosh shumë mirë që ma bëne shumë pykje e mirë. Unë fakt e kam shumë probleme po vetën në televizion. Edhe zakonisht, kur kam këshu serialet ndryshme që dalin epizodat, kam qef me i po vetë njëherë. Adin duhe po vetë që ka këmë bo, më ndemi atë të kutjeve. Nuk është ata që nuk i shohen, po thjeshtë nuk e preferoj me këshyrë me krejt. Epizodën po preferoj me këshyrë vetë. Nuk e di, në ashtë të krejt aktorët, nuk e di, po unë për vetë e kam këto nuk mu i dhe po vetën. Nuk mu i mjanizane vetën. Po që po, ndikon shumë mirë, ka ndiku shumë mirë, po tash kove të fundit ka fillu teatri me mu bo pjesë e shpirtit edhe me pëlqy ma shumë se bota e televizionit. Është shumë ma e pështirë teatri, po se di pëse ka njës me pëlqy shumë ma shumë. Mund themi, kur ka qenë dalja jote e parë në serial, edhe a mund të na tregosh, mund themi, emocionet e para, kur ti ke kapur ëndrën edhe ke dalur për herë të parë në serial? Po, në fakt,
Seriali parë ka qenë në vitin e parë kur kam qenë aktrim, ka qenë një serial, duke tash nuk vazhdon, është zyrja për gjithçka, ka qenë moti. Edhe hera parë që dola në televizion, edhe begi shumë pëlqyte publiku, edhe ma ndej fillu me mftu edhe seriale tjera, Qako Shpia, ma ndej kom fillu me Osamir, ku edhe kom vazhdu për 5 vite tjera me Osamir. Edhe Osamiri mu i me thonë që ka qenë shtysa ja ma modhe, edhe seriale që mi ka hap krejt dyrë të drejtë suksesit është seriale Osamir. Në Osamir të kemi parë edhe mund themi me atë komedinë e bukur ke dhuruar në shtëpit tona pa tjetër në një forma apo në një tjetër në pozitivitet ashtu si që jeti. A mund të nga të regosh mund themi pra paskenat e Osamir, si kanë shkuar, si ka qenë puna, mandej mund themi transmitimet e një pas njëshme, sepse ka pasur një hovë dhe vazhdo në të ketë një hovë të madhë gjithë epizodet. Kur kam qenë për herë të parë, kur e kam gjiru serialin Osami, nuk e kom njoft kërkan, heq. Po më kanë prit qaq mirë aktort, më kanë prit me një busqeshje, me një pozitivitet tjash zakonshëm, edhe unë jëmë një si kur jam që 2-3 vite aty. Edhe sinqeresht ja u di shumë për falimderit krejt aktorve që kanë qenë në atë kohë pjesë e serialit, Osami, Adriana, Edi, Kushtrimi, Ernesti, e shumë e shumë të tjerë, Olta Doku, e shumë aktor tjerë, edhe sinqeresht më kanë pritë shumë mirë dhe nuk kom pas as stres, as kur gjo. E pra pas skenat, janë konë tjashtë da konë shre, si do mos me një epizod, kur kam qenë duke bo me Edi Kastratin, ka qenë një epizod ku nuk kemi mujtë me bo, tukesh, edhe kemi me deri në ora 3 më nxesit, se s'kemi mujtë me gjiru, qaq ka qenë që sharake skenari, sa që s'kemi mujtë me bo, tukesh. Ka momente tila. Po, ka momente tila dhe janë YouTube, i kemi bo 9 dubla, se s'kemi mujtë. Edhe janë shumë fani, sinqeresht. Edhe është në djenë te për e mirë, qaj është në djenë te për e mirë, edhe pse metë të në është ta dirin 2-3 më gjesit, është në djenë e jashtë zakonshme. Nuk e një lodhen heshtë pakëtën, unë nuk e një. Mund temi kjo të regon edhe për punën që e bën me dashuri, sepse në momentin kur ndjen lodhje në një form apo në një tjetërën, shtohet ai vetbesimi që po, unë jam duke e bërë punën që e dëshiroj. Normal, e s'diskutohet. Grisa, dalim edhe tek teatri, një pjesë mjaft favorite e gjithë rrugtimit tënd, a mund të nga të regosh disa shfaqjet të teatri që ke luajtur, rolet, mandej mënyra komunikimit me publikun, sepse aktori mund themi komunikon jo vetëm në përmjet fjalëve, komunikon edhe me gestikulacionet e ndryshme, kështu që na rrëfe gjithë. Pa tjetër, unë në fakt teatrin të regova që kam fillu me dashtë shumë a shumë, tash së fund me kemi bëha dy shfaqe, në fakt dy shfaqe për një herë. I këmë bëha, nalë që kësha ma isha prova tavolinës, poshtë prova tjera të shfaqes tjetër, edhe ka qenë i lodje shumë e madhe, së të mos këta 4 mujt e fundit, 5 mujt e fundit, ka qenë i lodje vërtet e madhe. Kemi pasë në fillim shfaqen flutrimi mbi foljen e qyqës, prej regjisorit Erson Zymberi, edhe së fundu e patëm shfaqen 4 trëndafilat prej regjisorës Erleta Regjepi. Kanë qenë 2 shfaqet ndryshme, me tematik të ndryshme, rolet i kom pasë të ndryshme. Këtu e kom pasë rolin e një doktoreshës të fluturimin bëjë foljen e qyqës, po kom pasë pak rol, po me atë sa kom pasë jo mundu me dhanë maksimumin, dërsa tek 4-3 filat ka qeni rol shumë i madhë, shumë i pështirë, edhe këtu e kom luj doktoreshën, po këtu një doktoresh psikologe, dhe ka qenë shumë djenje mirë. Aktrimi mund sona të kalimin, mund themi, nga një personaj në tjetrin, sa është e vështirë të kalosh, mund themi, pas një periude në një personaj serios në atë komedian ose të ndërsjel tas? Unë qështë e vogël këmë dashme i bëa kritë profesionet për njëherë. Aktore, mjekë, koreografe, pilote, krejtë dhe këtë mundësita jep veç aktrimi. Kështu që nuk e kam vështirë me o transformu prej rolit në rol tjetër, sepse gjithmonë kom pas qef me i provu krejtë profesionet e ndryshme, edhe aktrimi ta jep këtë mundësi. Është një mundësi e artë, e besoj shumë faktin? Shumë e artë, edhe shumë fatë. Grisa, a mund të nga të regosh, mund të themi, për momentin kur zgjodhe dhe vendose që, mund të themi, teatri t'i ndashë rrugët, do me thënë që teatri do t'jetë pa tjetër një pjesë e pandashme e jotja, sëpse e besoj shumë faktin që
edhe aktori ka ato dilemat e veta të vazhdojnë në botën e filmit, apo të teatrit i bën të dyat, por kur ka qenë momente mund themi që ke vendosur më shumë tanosh në botën e teatrit? Në fakt, momenti ka qenë kur e kom pas diplomimin, diplomimin e kom bërë me shfaqje, kemi qenë veç dy aktore, unë dhe Ariola Demiri, edhe ka qenë nata e Gretës, ka qenë një rol jashtëzakonisht i vështirë. Po e kom bërë me shumë sukses, ka qenë regjisor Ben Apolloni, edhe ka qenë një ndër shfaqjet, unë mendoj që ka qenë një ndër shfaqjet më të mira që i kom pas në repertuarin tem si aktore, edhe pse ka qenë diplomim, por që natyrisht nuk vazhdoj ajo shfaqje dhe më dhimbset shumë që s'ka vazhdu se për një me ka qenë një shfaqje shumë e mirë dhe prej aty e kom po vetën që po, i përkas edhe teatrit gjithqysh. E ke gjetur vetën, po. Pa tjetër. Grisa, dalim edhe tek mund themi ato ndarjet në rolin tëndë më të vështirë që ke bërë edhe në rolin më të mirë që ke luajtur e mund themi me gjithë vetën tënde pa komplekse ashtu si që je. Po. Ka shumë role cilat i kom luajt pa komplekse, edhe ka shumë role të mira që i kom zhvillu, po ma i vështiri, si që cika marë, të shkjo nata Gretës që i kom luajt Gretën, është një bajz me të meta mendore edhe fizike, edhe ma i mire, kisha me thonë kjo e fundit, ka të trinda filat, doktor Rozë që i kom luajt, edhe mendoj që është ma i mira që i kom bëti rritash. Ku do e shohim Gresën në të armën? A bën Gresa plane, mund themi, a do tjetë, a do e shohim në për seriale, në teatr, në zbulo pak, mund themi, nga... Për momentin, nuk e di, qështi vjen jetës, nuk e di qështi vjen, por që kam shumë plane që mendoj me i bo, mendoj me njës një emision, mendoj me pas serialet të ndryshme, këtu jam aktore rezidente në teatrin Adriana, kështu që e di që desha zeshta, do jesh atë. E kam të sigurt, kështu që besoj që do të ketë suksese tjera. Grisa, mund të na shpalosësh më shumë edhe hobet e tua, sepse një aktor ka shumë hobe, duke kaluar nga një personazh në tjetrin, po. Vetë puna e kërkon të ketë hobe, e di që lexon shumë, po. kam informacione që lexon shumë, edhe nga bashkëbisedimi ynë më parë, flisnim për librat, mund themi, po. Që ti i ke lexuar dhe mi rekomandoje, a mund të na tregosh, mund themi, për botën e leximit, si një hobi pandashëm për ty? Po. Përveç leximit, e kam edhe hobi edhe muzikën, që mos menojnë tash që po flas vetëm për librat. Pa tjetër. Edhe muzikën e kam hobi, po librin e kam hobi të pakrahasueshëm. Edhe mikun të më të mirë e kam librin, kështu që më pëlqen shumë e lexu, edhe i ndjeki panejret e librave në Prishtinë kur të është. Gjithmonë nuk kam qef me lan asnjë vit me humb, e mos me shku në panajet librit e me marr ndaj libër. Voma jam është mbushur veç me libra, kush do të marr me po, mundet me po, është veç libra, më pëlqejnë shumë edhe kom qef me lexu. Kom qef me lexu sepse edhe oratoria e njerëzit zhvillohet shumë a shumë nëse lexon. Patjetër. Grisa, a mund të na e rekomandosh neve për verë, sepse e tham që po e mbyllim sezonën me ty, një libër për verë, të na e rekomandosh mua dhe gjithë publikut që na ndjekin. Okej, po në fakt nuk po ta rekomandoj një, po ti rekomandoj dy libra. Në rregull. Që unë kam lexuar dhe që më kanë lënë shumë përshtypje. Është Umberto Eco, është emri i trëndafilit, edhe një burg për dashurinë. Në rregull, edhe besoj. Autorja nuk po më kujtohet, po që është tepër. Mjaftojnë titujt edhe njerëzit do i kërkojnë besoj. Edhe emri i trëndafilit. Dy librat e rekomanduar nga Gresa për sezonin e verës. Po, me u knaq të lexoj në plazh. E vërtet. Gresa e përmend edhe muzikën. A ke menduar ndonjëherë të avancosh në botën e muzikës apo ta mbash thjesht për vete? Zemër më bëmë ani zonë. E kam të të mërshë. Kështu që nuk isha dashtë kur me u fut botës muzikës. Te për më pëlqenë. Te për e du, te për më kronë zemra që thojnë, po që zoni nuk e kam, nuk më shkon heq, kështu që nuk preferoj, ma mirë jo më kështu.
dalim tek komentet e mira, e dim që Gresa pranon edhe kritikat edhe komentet e mira, sepse edhe kritikat na mësojnë të jemi më vigjilent në punën tonë, por në një formë apo në një tjetrën edhe komentet na japin, komentet e mira dhe pozitive na japin një shtys, mund themi, drejt rrugtimit tonë. Ti je e mbushur edhe në për rrugë, mund themi, me komentet mira. Çfarë ndjenje të jep kur merë komentet mira për gjithë punën? Është një ndjenjë shumë e mirë, sinqeresht, kur del me pini kafe dhe të afro dikosh, për vetë që lypë në shta me bo foto, thjesht një koment mirë me ta dhonë, një fjallë të mirë me ta thonë, me të thonë, sa bukur po dukë, është jeni aktore e mrekullushme, ose më vjen shumë mirë kur shkoj me një kafe, me pi kafe dhe vjen edhe më thot personi që punon aty, qof menageri, qof kushdo që është aty, më thot, ej, isha mbrëm shfaqje tonën, kështë qenë është e mrekullushme, dhe ti në fakt nuk e ke po, kur ka qenë publik, është një ndjenjë shumë e mirë, edhe më ka rorë rasti me pas shumë kësi komente kove të fundit me dy shfaqe që i patëm, edhe sinqeresht jam një shumë e lumtur edhe shumë mirë. Gresa, një mesazh për të gjithë ata që na ndjekin, do më thënë si ti kapin ëndrat, si të jenë të lumtur me profesionin e tyre dhe si ta përqafojnë jetën me pozitivitet ashtu si kur ti. Mesazhi jam është thjesht kapë ëndrën edhe bëje realitet. Gresa, ishte më sekretësi. Edhe uroj zemër edhe ti, ti kapësh gjitha ëndrat e tua, si që ke misionin edhe ti bësh gjitha realitet, sepse je jashtëzakonshme. E vlerësoj shumë, ishte më sekretësi bashkëbisedimi me ty. Faleminderit shumë edhe për mua ishte sekretësi shumë e madhe. Faleminderit që keni qëndruar me ne, vazhdoni të qëndroni, bashkëmiru pafshim në sezonet e ardhshme.